ka njerëz që mendojnë që ata që ikin janë guximtar. Po mo janë guximtar, se lën dheon, lën familjen, lën vendin. Por mua më interesojnë ca të tjerë që kanë akoma edhe më tepër guxim. Që rin këtu. Që rin këtu dhe përballen. Pa. Pra, do më thonë, ata që rin këtu, janë ata që rin këtu, nuk janë më pak guximtar se këta që ikin. Patjetër që ikja është një vendim shumë i vështirë, shumë i vështirë. Por më rezulton që të qëndrosh, jo të qëndrosh pa bërë gjë, të qëndrosh në kuptimin që të përballesh është akoma dhe më e vështirë. Mm-hmm. Dakor, kështu që kur i vendos këto gjëra në balancë, them po më djal apo vajzë që ti del dhe më thua që ai që ikën është guximtar. Po, ai është guximtar. Po ky tjetri që qëndron këtu është akoma edhe më guximtar. Pra mua më duhet merrem me këtë, të favorizoj këtë, ta mbështes këtë në një mënyrë ose në një tjetër, ta nxis sa të mundem. Pse jo? Domthonjë çdo fjalë që ne themi është lidhur me interesa. Interesi im është që ky vend të eci përpara. Ky vend të shkëputet nga feudalizmi, ky vend të shkëputet nga mentaliteti otomano-komunist, e më radhë e më radhë. Si bëhet kjo? Duke të thash, von kemi arritur në pikën që e kemi të pamundur për shkak të ndryshimeve të 2008-s të mbështesim ndonjë forcë të re. Pa. Ato ndryshime, këto kam pamundësuar daljen e forcave. Por mund të dalim të nxjerrim forca nga. Por mund të dalim të refuzojmë. Të refuzojmë. Duke nxjerr përfundimisht, sepse 2025 është një vit vendosës që të nxjerr përfundimisht nga politika. Dhe prandaj përplasja është kaq e madhe, do të jemi të qartë. Prandaj ka nisur që tani, prandaj tonet janë kaq të. Bie dakord me ato që them unë, kam gjithë ose më sakt, a janë të qarta, e kam fjalën. Është shumë i qartë, është shumë i qartë, po shpjegohet shumë mirë, do doja shumë të vinim të vije përsëri një ditë tjetër dhe të flisnim sepse, shiko, shkojmë për disa prej kauzave që un kam. Diaspora është një kauzë, duke marrë shumë prej njerëzve që janë jashtë për të kuptuar. Edhe un kam mësuar prej tyre duke ndryshuar mënyrën si pyes. Në fillim thosha, pse ke ikur? Tani un nuk pyes më pse ke ikur. Është pyetje, edhe mua më ka dal ignorante. Nuk thuhet pse ke ikur. Pyetja është, a do të vish, si do vish, ç'a mendon atë merr malli për këtë vend? Ka shumë pyetje dhe ç'a Shqipëri e ke krijuar atje ku je? Kjo është shumë e rëndësishme dhe sa kontribon ajo Shqipëria për Shqipërinë tonë të madhe. Dhe një prej kauzave të tjera të këtij emisioni ka qenë për gjatë gjithkohës të nxjerrësh më të mirën te vetja, të promovosh të mirën. Për shembull, më pas unë do kem një regjistrim në studio me një zotëri që e njoha rastisht. Unë prisja në një recepcion, ai ishte anën tjetër të recepcionit, fliste një shqipe të lezetshme dhe i them, ju ç'a punë bëni? Unë jam një zot i kësaj pune, tha. Dhe ishte rumun, dhe kishte ardhur në Shqipëri për të njohur prindrit e gruas, dhe kishte thënë gruas, nuk do e kem në Angli, kishin mbaruar shkollën të dy atje. Po do jetojmë këtu, do nisim këtu këtë lloj biznesi. E nisën aty dhe erdhën në këtë ditë ku vazhdonin punonin. Unë i dija recepcionist, nuk e dija pronar atë zotrin. E mira është pafund. Të duan vetëm sy ta shofësh, edhe pak, do të them, është ajo kur e mirë ka të mirë për të gjithë, po ka të mirë. Patjetër. Nuk mund të ketë vetëm për ty. Patjetër. Nuk ka, po është mirë për të, do jetë edhe për ty. S'ka, ka të mirë për të gjithë, ka vend për të gjithë. Kontribo. Një moment kohë, mund të shpjegoj një nga gjërat që ka lëvizur gurë të rënd brënda mentalitetit tim. Kam lëzuar disa reshta të një libri ku shpjegonte situatën e Holandës. Holanda në mesjet ka qenë një vend i mjerë, i mbuluar nga uji i dhe i pushtuar nga Spanja. Spanja e asaj kohe është si Shqipëria sot jetë pushtuar nga Amerika. On, flasim për superfuqinë asaj kohe. Mentaliteti ishte që nuk bashkëpunonin me njëri tjetrin, e urrenin njëri tjetrin për vdekje, sepse mendonin që ai që po i hante bukën që i takonte këtij tjetrit. Dhe ata patën një ndriçim. Natyrisht nuk e kuantifikojmë dot dhe kualifikojmë dot se nga i erdhi eksaktësisht ky ndriçim, dhe thanë, ok, le ta vazhdojmë ta urrejmë njëri tjetrin, po të fillojmë të bashkëpunojmë, sepse po ta urrejmë dhe të bashkëpunojmë, është gjithsesi më mirë se sa vetëm ta urrejmë. Ky është momenti kur ata filluan t'i merrnin tokë detit për shkak të bashkëpunimit dhe mbas sa kohë hodhën dhe Spanjën në det. E larguan. Çfarë do të thonë marrja tokë detit? Do të thonë që polderi quhen ato hektarët të u ndërtuan sisteme pompash mjaft të sofistikuara edhe për kohën atëherë, ato mullin që shikon tani e më radh, që janë sot aksaj ditën në punë, ato më shumë shërbenin për të thithur ujë se sa çdo gjë tjetër. Pra pompa do të ishin 24 orë në ditë në punë. Njerëzit që punonin tek pompat nuk merreshin me asgjë tjetër.
Dhe, në qofë se unë isha feudali këtej ati katrorit, dhe luftonja që ta vris një feudalin andej katrorit, këta vazhdonin punën si kur lartë nuk luftohej. Dhe kjo ishte bashkëpunimi. Sot që flasim për shkak të kësaj psikologjie, polder politics njifet, në Holandë, Holanda ka tokë në qikë më shumë se, 1.5 herë më shumë se Shqipëria, 1.7 herë më shumë se Shqipëria. Është eksportusi numër 2 në botë i produkteve bujqësore. Eksportusi numër 1 në botë është Amerika. Amerika është një kontinent, Holanda është një vend që ka tokë 1.7 herë më shumë se sa Shqipëria. E imaginoni do të çdo më thënë bashkëpunim me njëri tjetrin, çfarë fuqie dhe çfarë force të jep. Kjo është ajo gjëja. Të prandaj të thashun qesha kur ti përmendë fjalën kulturë, sepse në themel të këtyre gjërave janë kultura.